Operacionit dhe themeluesi i lëvizjes Ne Zëri nga populli, Branimir Nestorović, ka bërë të ditur se ka kontakte me administratën ruse, e cila, siç ka thënë ai, i ka sugjeruar që të formojë qeveri me partinë përparimtare serbe. Gjatë një dalje në televizion, Nestorović ju referua deklaratës Marinja Zaharovës, e cila së fundmi tha se Perëndimi dëshiron t'i detyrojë serbët të sakrifikojnë interesat e tyre themelore, duke përfshirë mbrojtjen e bashkëdhetarëve të tyre. Ajo tha se kjo mund të shihet jo vetëm në Kosovë, por edhe në Bosnjë-Hercegovinë. Nestorović nuk e fsheu se ishte pak a shumë një mesazh i drejt për të dhe lëvizjen e tij. Madje është një thirrje direkte për ne. Kemi pasur disa kontakte me disa persona nga Rusia. Le t'u themi njerëzve nga administrata ruse që na sugjeruan ta mbështesim këtë opsion, ka thënë më tej ai. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hag, trupi gjykues në çështjen ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit ka marrë vendimin që të mos vendosë më mas akuvizuese lidhur me vizitat private të akuzuarve. Gjithsesi, kryetari i trupit gjykues, Charles Smith, u ka rikujtuar të akuzuarve, në veçanti Thaçit dhe Selimit, detyrimin që kanë për të mos zbuluar personat e tre të informacioneve konfidenciale. Veç të tjerave, nëpërmjet këtij vendimi, urdhërohen avokatët kryesor të gjithë akuzuarve që të kujtojnë anëtarëve të tyre të ekipit detyrimet që kanë në lidhje me informacionet konfidenciale. Mirë, si pasojë e vendimit të qeverisë së Kosovës për tërheqjen e Dinarit nga territori i saj, veçanërisht në veritë Kosovës, protestave të ditës së sotme nga ana e komunitetit serb atje, do të kemë një komunikim të drejt për drejt me zotin Dušan Janjić, analist. Zoti Janjić, mirëmbrëma, faleminderit shumë për prezencën. Good evening and welcome. Përshëndetje dhe faleminderit juve. Reagoi presidenti Aleksandar Vuçiç mbas vendimit për Dinarin, reaguan ndërkombëtarët, ashtu siç në fakt e paralajmërove në komunikimin ton të fundit se do të mblidhet Këshilli i Sigurimit në OKB nga ana e presidentit Vuçić u mblodh. Së fundmi kanë reaguar serbët në veri të Kosovës. Ditën e sotme ka pasur një protest. Protest e cila në fakt ngriti edhe shumë pikpyetje për sa i përket organizimit. Ishte vërtet protesta e pensionistëve apo u mbështet ka element të caktuar të politikës në veri të Kosovës, siç aludohet për listën serbe? It's first of all, that's how to say decision of government of Kosovo and Së pari, dua të them se vendimi i qeverisë së Kosovës dhe Bankës Qendrore të saj but exclude for the future dinar për të përjashtuar Dinarin në të ardhmen was done in the legal way according to the Kosovo ishte legislation. bërë në rrugë ligjore sipas legjislacionit kosovar. Calculated or discalculated with the circumstances in which that decision has to be implemented. Por nuk u analizuan rrethanat në të cilat ky vendim duhet të implementohej. Because of that, we have a lot of misunderstandings, not only between Vučić and Kurti, what is the normal. Si pasojë kemi shumë përplasje, jo vetëm mes Kurtit dhe Vučić, but also between the contact group, or Quint group, sorry, and Kosovo authorities. por gjithashtu mes grupit të Quintit, të vendeve të Quintit dhe qeverisë së Kosovës. Mendoj se është një lëvizje pozitive që Kosova vendosi që të shtyjë implementimin e masës për disa muaj. Ky është lajm i mirë. Ndërsa lajmi i keq janë protestat dhe përplasjet që vazhdojnë. Në thelb, presidenti Vučić
extraordinary meeting of Security Council. Thiri protestën përpara se të mbajë mbledhja e Këshillit të Sigurimit. Monetary decisions as one of the instrument of the ethnic cleansing. Dhe e cilësoi tërheqjen e dinarit si një mjet, si një armë për spasimin etnik të serbëve nga veriu i Kosovës. Some money, in this case dinar, is a symbol. Dinari është simbol i kombësisë dhe identitetit kombëtar. Decades of using that money. It's really hard for people. Dhe kur kjo valutë përdoret, është shumë e vështirë për qytetarët të kalojnë në një valutë tjetër. Por realiteti, sidomos në Kosovë, kemi parë dy sisteme pagimi në Kosovë në 20 vitet e fundit. Tensionet u përshkallëzuan pasi qeveria serbe neglizhoi ose shpërfili paralajmërimet e palës kosovare për tërheqjen e dinarit. But generally, the government and the Në local përgjithësi, Serbs are not prepared for the implementation qeveria, por edhe banorët serbë të Kosovës nuk janë të përgatitur për vendimin e qeverisë kosovare. Për këtë, siç e thash, njëra është arsye politike. Një prej tyre është edhe çështja e identitetit kombëtar dhe lëvizja, së dyti, lëvizja mund të konsiderohet si një sulm ndaj institucioneve serbe në Kosovë. Por në të njëjtën kohë, dinari status of Kosovo. In sense, the status according to në Kosovë kemi public law. Nuk kemi një status të zgjidhur sipas ligjit ndërkombëtar. Në thelb, Vuçiç porrit nivelin e konfliktit duke u përpjekur të vendosë në tryezë një seri qasjes së ndryshme lidhur me ngjarjen. Në këtë mënyrë për të manipuluar dialogun dhe për të treguar se Vuçiç po i përdor armët e tij për politikat e brendshme. Me përjashtim të banorëve serbë të Kosovës, ai po dorëzohet përpara Kurtit dhe negociatorëve të tjerë të dialogut dhe ndodhet në krizë, sidomos pas zgjedhjeve të fundit parlamentare, që kanë vënë në dyshim rezultatet e saj, ndaj dhe po shohim fillimin e një krize institucionale në Serbi. Për mënyrën se si përfaqësuesit legjislativ janë zgjedhur. Mendoj se tani Vuçiç po e nxit çështjen e dinarit, duke i cilësuar Kurtin një diktator për serbët e Kosovës, dhe njëkohësisht po përpiqet të vënë nën kontroll, të mbajë nën kontroll
opozitën në Serbi dhe të shmangë për sëritjen e zgjedhjeve. Pra, ka një lloj kombinimi mes çështjes së Kosovës dhe çështjeve ndërkombëtare. Pra, në Serbi, çështja është demokratizimi i institucioneve. Pra, demokratizimi i institucioneve pas zgjedhjeve të fundit. Vuçiç nuk dëshiron që zgjedhjet të përsëriten dhe e di shumë mirë që pozicioni i tij ndodhet në krizë. Prandaj e ngre çështjen e Kosovës për të parë gatishmërinë e palës tjetër përballë grupit të Quintit. Ai po e përdor pushtetin e brendshëm për të ndikuar në çështjen e Kosovës me qëllim mbulimin e krizës në të cilën ndodhet. Një ditë euroja do të jetë monedhë edhe në Serbi. Ajo që duhet bëj Kosova është të integrojë sistemin e pagesave, që aktualisht bazohet në dy sisteme financiare që nuk janë pozitiv për biznesin. Kjo është e nevojshme. Unë e di që ambasadorët e grupeve të Quintit, që u mblodhën për të diskutuar këtë çështje, e kanë neglizhuar atë për 20 vjet dhe të diskutosh tani nuk është momenti. Situata do të rëndojë mbi krizat aktuale dhe mbi krizat e reja, të cilat mund të mos jenë më në veri të Kosovës, por do të ndikojnë në marrëdhëniet Kosovë-Serbi. Ju ngrini pikpyetje për krizat të mundshme në të ardhmen. Për të bërë një retrospektiv, dihet që Kosova vendimin për Dinarin e ka të mbështetur në kushtetutën e saj. Me gjithë pretendimet e ndërkombëtarëve dhe vendeve të Quintit, duket se kryeministri Kurti me një periudhë konsultimi 3 mujore ka vendosur që ta zbatoj deri në fund këtë vendim. Në kushtet kur, siç edhe ju e thatë, presidenti Vuçiç brenda Beogradit, brenda Serbisë nuk është në kushte edhe aq komode, por gjithashtu edhe përballë presionit të ndërkombëtarëve për sanksione ndaj Rusisë edhe lidhje me të e të tjera si këto. Deri ku mund ta çojë këtë temë, këtë kaos presidenti Aleksandar Vuçiç? I'm one of the people who were writing so many years, not only in Serbia, also in Albania, in pamphletti, that Kurti and Vuçić basically have the same model of managing the policy. Kanë të njëjtin model të menaxhimit të politikës. Të dy janë populist dhe social-nacionalist. Social and ethno-nationalistic oriented populist, both of them are using the security crisis po përdorin situatat e krizave për të qeverisur. Edhe partitë e tyre po punojnë për diçka për të mpostur liderët e tjerë dhe nëse e keni ndjekur situatën në Kosovë në 3 vitet e fundit, pas qeverive të Hashim Thaçit, Haradinajt
Haradinajt, edhe tani shohim të njëjtën lojë. Christ is some kind of the social, if I could say, heart attack to the people. Është një lojë që mund të shkaktojë atak në zemër njerëzve, si serbëve dhe shqiptarëve. How to say, doctors or saver, the people who will protect. Dhe pritet që në lojë të futen njerëzit që do t'i mbrojnë dy popujt. And uncertainty of the citizens. It's really tolerated by Quint Group. Dhe kjo situatë po tolerohet nga grupi i Quintit prej më shumë se 3 vjetësh. Kurti and Vuçiç as the good Të dy ata, Kurti dhe Vuçiç, everything they are delivering only in the percentage in which they could nuk po bëjnë atë që duhet, profit for themselves. por po bëjnë atë që t'i sjellë përfitime personale. It is in history of Europe. Dhe loja e reciprocitetit në këtë situatë, ku kemi Gazën dhe Ukrainën, mund të kemi edhe një përkeqësim të situatës në Ballkan. Takimi i fundit i Këshillit të Sigurimit të OKB-s transmetoi mesazhe pozitive. Një mesazh ishte se situata duhet shtensionuar, por Kurti dhe Vuçiç përsëritën narrativën e tyre. Rusia dhe Kina mbështetën idenë e shtensionimit, por ato nuk po marrin parasysh dialogun që po negociohet nga BE dhe duan që rezoluta 1244 të rikthehet në fuqi kur të bëhet fjalë për deri në njohjen e Kosovës në OKB. Rusia dhe Kina nuk janë me nxitim. Rusia është në krye të matjes dhe ushqimit të krizave, ndërsa Kina është në pritje. Por problemi është se grupi i Quintit, që i ka punët me nxitim, nuk mund të lejojë qeverive të tyre që të përsëriten konflikte apo ngjarje si ajo e Banjskës. And now we had in some way the repetition of the situation in 2004. Kemi pak a shumë përsëritjen e situatës së vitit 2004, kur situata u përshkallëzua. Me përfshirjen e disa lojtarëve ndërkombëtar dhe për ta mbyllur situata është dramatike. Ndodhemi në udhkryq dhe në secilën anë Kurti dhe Vuçiç duhet ta kenë parasysh se gjërat nuk mund të varen vetëm prej tyre. Mendoj se Shtetet e Bashkuara dhe Mbretëria e Bashkuar duhet të jenë më aktive se tani, pasi në perceptimin e njerëzve, Shtetet e Bashkuara janë garantuesi i paqes në Evropë. Nuk është as Gjermania, as Franca dhe as vende të tjera. Natyrisht, kjo me përjashtim të Serbisë, që nuk e sheh ashtu. Ndërkombëtarët duhet të hartojnë një model pune që të mos jetë si modeli Borrell dhe Lajçak. Duhet të zhvillohet një lloj tavoline e rrumbullakët për të gjetur një zgjidhje për integrimin e sistemit të pagesave në Kosovë,
për një mbështetje tranzicioni të banorëve serb që përdorin dinarin, duke stabilizuar sistemin e pagesave nga Serbia dhe duke eliminuar vendimet e Kurtit që pengojnë tregtin dypalshëm. Qytetarët e Kosovës dhe Serbisë duhet të jenë të hapur. Nëse arrihet kjo, atëherë e dim që po zhvillohen bisedime të fshehta, jo në sytë e publikut. Not facilitation of Lajçak and Borrell, but with some kind of support of Pra nevojitet një mbështetje e grupeve të Quintit dhe NATO-s sa i takon sigurisë. Duhet një mekanizëm i bashkëpunimit mes ndërkombëtarëve dhe institucioneve të Kosovës sa i takon fushës së sigurisë. Duhet të kemi parasysh se serbët braktisën policinë dhe institucionet të tjera të Kosovës. Kthimi i tyre në institucionet duhet të jetë prioritet dhe nëse nuk do të ketë lëvizje për të zgjidhur këtë çështje, atëherë Kurti dhe Vuçiç do të vazhdojnë me lojrat e tyre për të llogaritur fitoret e tyre politike. Dhe për të thënë të drejtën, edhe pse nuk më takon mua, por unë po të isha qytetari Kosovës, unë do të isha në favor të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Situata duhet të ndryshojë nga qytetarët dhe vetëm ata duhet të thonë nëse Kurti është kryeministri i duhur apo duhen zgjedhje lokale apo parlamentare, por në këtë rast më shumë parlamentare. Vetëm në këtë mënyrë mund ta shohim se si do shkojnë gjërat. Zotjani, që kam edhe një pyetje të fundit. Ju e thatë më parë, duket se në politikat e tyre, kryeministri Kurti dhe presidenti Vuçiç janë të ngjashme, janë politika le të themi deri diku populiste. Por ndërkohë, ky konflikt midis tyre, a ka gjasa që të shfrytëzohet nga ana e Rusisë dhe a është instrument në duart e kësaj të fundit Serbia për të krijuar probleme dhe acarim në Ballkanin Perëndimor? Sure. Sigurisht. I must add two points about Vučić policy and Serbia. Por më duhet të shtoj diçka sa i takon politikave të Vučić në Serbi. Period of institutional and security crisis. Vučić po kalon një periudhë të vështirë institucionale. Serbia duhet të ndaj mendjen nëse do të shkojë drejt Bashkimit Evropian apo nëse do të zgjedhë drejtime të tjera. They are working basically completely harmonized with the strategy of Russia. Aktualisht ata po punojnë sipas strategjisë së Rusisë dhe shumë sinjale u dhanë nga mediat pas zgjedhjet pas mbledhjes së Këshillit të Sigurimit të OKB-s, se lideri i Serbisë kërkon ta vazhdoj rrugën evropiane të Serbisë. That will be the really dangerous for Serbia herself. Por nëse nuk e bën, nëse nuk e bën këtë, atëherë do të ketë probleme serioze për Serbinë. That will be the way directly in the self-isolation. Ajo do të vetë izolohet, që do të thotë që detyra kryesore është për qytetarët
and citizens of citizens. Po ashtu edhe për kosovarët, edhe në rastin e kosovarëve. Now it's the same of Serbia. We will check. We know that will be the repetition of the Belgrade elections. Rishikojmë zgjedhjet e mbajtura për Beogradin, ndoshta duhet të organizojmë zgjedhje të reja vitin tjetër, pasi disa nga liderët e vendeve të Kuintit do ta përdorin Vuçiç si ditkë që i çon i arrin rezultatet, por edhe si dikë që i manipulon çështjet. Shtetet e Bashkuara do të ndërhyjnë dhe do të thonë kjo është edhe mënyra jonë për ta menaxhuar situatën. Por i takon Serbisë dhe qytetarëve të saj të vendosin se cila do të jetë e ardhmja e vendit. Nuk është njësoj me situatën në Kosovë. Ata janë gati të shkojnë drejt Evropës, ndërsa në rastin tonë realiteti është ndryshe dhe duhet të jemi gati që të përballemi me problemin dhe të përpiqemi të minimizojmë rreziqet për konflikte të armatosura. Situata do të varet nga 2 ose 3 muajt e fundit, kur pritet të merren vendime të rëndësishme, qoftë për të ardhmen e Serbisë, qoftë për të ardhmen e Kosovës. Po, faleminderit shumë, zoti Janjić. Mistëria. Urojmë mbrëmje të qetë. Welcome. Faleminderit, kënaqësi. Thank you. Do të vijmë me tjera informacione. Kryeministri Albin Kurti tha se ka të vështirë të procedojë me themelimin e Asociacionit të Komunave me shumicë serbe kur Serbia nuk po pranon ta nënshkruajë marrëveshjen. Kurti tha në një intervistë se Serbia e ka shkelur marrëveshjen e arritur para një viti dhe aneksin e zbatimit të dakordsuar në Ohër në mars të vitit kaluar. Kështu që për mua është shumë e vështirë të procedoj më tej kur ata nuk e nënshkruajnë marrëveshjen, nuk e respektojnë dhe në fund dërgojnë një letër ku thonë se nuk e respektojnë më, tha më tej kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Brenda pak ditësh një gjykatës në New York pritet të vendosë mbi të ardhmen e perandorisë pasurive të paluajtshme të